Gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Elbasanit kanë vijuar reshet me intensitet të lartë, e si pasojë janë shkaktuar problem të shumta në të gjithë bashkitë të këtij qarku. Gjatë natës është bllokuar me intervale kohe nga inertet aksi Elbasan-Rogozhin në segmentin Papër-Paulesh. Në aksën nacionale Elbasan-Qafthan ka pasur rëshitje gurësh në vendin e quajtur kthesa e Murrashit. Në aksin Qafthan dhe Librash-Stëblev, në fshatin Stëblev ka pasur edhe reshje dobore, trashësia e të cilës arriti deri në 6 cm. Më problematike ka qenë situata në aksin nacional Librash-Dyzgosht, ku ka pasur rënje të një masivi dheu. Në asnjë moment nuk është ndërprerë qarkullimi i mjeteve dhe firmat kontraktuese kanë qenë gjatë gjithkohës në teren. Në fshatin Mlis, diga e rezervuarit Mlis u rrezikua nga prurjet e shumta, u morën masat e menjëhershme me ulin e shkarkuesi dhe ulin e nivelit të ujit. Rreziku u kalua. Në fshatin Muriqan, lumi shkumbin pengon kullimin e ujrave për shkak të nivelit të lartë dhe kemi disa përmbytje të vogla prej 1 hektarësh. Për sa I përket furnizimit me energji elektrike kemi pasur ndërprerje të vazhdueshme në disa zona. Në bashkinë Gramsh, në njësinë administrative Poroçan është bllokuar fshati Gjer dhe Holtas. Si dhe vështirësi pati për qarkullimin edhe në qendër të Poroçanit, për sa I takon porrojit të Licajt. Në njësinë administrative Kushov është bllokuar fshati Kërpic. Në njësinë administrative Pishaj është shembur pasarela e fshatit Liras. Vështirësi për kalim ka në fshatra Bicaj, Posnovisht, Kishte. Në bashkinë Gramsh, për shkak të transformatorit të tensionit të lartë në shtërmend, ka pasur ndërprerje të energjisë gjatë gjithë ditës. Defekti është eliminuar në orën 18:30, po punohet aktualisht për riparimin e linjave të furnizimit në njësinë administrative Greca në Zibrak të bashkisë Elbasan. Aktualisht njësia administrative Orenj, Lunik janë pa energji elektrike si dhe Fidri I shpatit në Elbasan. Situata problematike ka bërë që në akte dhe vende ku ka pasur më shumë problem, të jetë në teren për të inspektuar prefekti Elbasanit Majlinda Periu.